Brama dhe mirë se vini në Real Story, cili fillon me pak minuta vënes për fajt e Ilir Medës, do thoja, unë që erdi me vënes program. Trafikut. A, zote Medës? Të trafikut. Për shkak trafikut të kryeqytetit Trëndëvar, një arsye më tepër apo jo? Që qytetarët... Së pari kërkoj ndjes, po vërtet ishte arsye e trafikut. Edhe nga kesë, sigur. Ka pasur shumë aktivitete në Tiranë në këtë periudhë. Me i datë të afitojmë kohën me përgjigje më të shpejta, ndoshta. Gjithsesi mirë se vini në shtëpinë luksoze të Carlo Bolinos, siç. Po faleminderit. Siç e kishit thënë. Un kam ardhur i ftuar nga ju. Bëj çka. Edhe në çdo shtëpi që ju shkoni. E vërtetë, raporti mbetet profesionalizmin tuaj. Raporti mbetet i njëjtë. E vërtetë, edhe më ne kur mund të kemi qenë kritik nga njëjtëti, gjithsesi e kemi ruajtur. Por ju kam parë më pak shumë të kritik ndaj televizioneve, ndaj medieve në ditët e fundit. Përse, pasi temi juve nuk ju ka mungu, juve personalisht, jo, në çdo pozicion që keni, s'u ka munguar kur aksesi. Në çdo televizion që jam ftuar, kam shkuar dhe do të shkoj, nuk kam asnjë paragjykim. Po, pse keni qenë kaq kritik ndaj medias? Nuk është se kam qenë dhe shumë kritik, po ju po të shikoni gjitha raportet ndërkombëtare, flasim për një klientelizm të madh të medias, të pronarëve të tyre, për një presion të madh të qeverisë për raportet e tregojnë këto, nuk janë thjesht vlerësimet e mia. Jo, ne kam provuar dhe mikurisë, kështu që e di fare mirë për çfarë. E kalojmë të tezën. E kalojmë të këtë vujtën e përbashkët. Zoti Meta, megjithatë mbetet një fushatë shumë e fortë politike kjo kësaj radhe. Përtej temi fokusit që duhet kishë realisht, qytetarët që zgjedhin qytetarin e parë tyre në çdo bashki. Duket që kjo mbeti një fushatë fort politike. Politizimi ekstrem është provokuar nga vetë kryeministri aktual Edi Rama, i cili duke mos patur një bilanc në drejtimin e bashkive nga profesorësit e tij, ai ka patur gjithë bashkitë përveç Shkodrës dhe gjitha këshillat bashkiake 100%, përpiqet të devijojë momentin e ballafaqimit midis kandidatëve. Edhe përpiqet ta politizojë në mënyrë më ekstreme, ajsa edhe kudo në gjithë Shqipërinë e filloi me to portretet e tij, njëkohësisht edhe të doktorit edhe të mjet që ishin pa kuptim në një fushat që është vendore dhe që duhet të ketë kandidatë saj si protagonist kryesor. E vërtetë është pak nuk pati një fushat, domethënë, okay, ne jemi përpjekur të kemi kandidatët e të gjitha palëve, le të themi, por prap fokusi mbeti tek ju të tre. Unë mendoj se fokusi i kësaj fushate kanë qenë vërtet tre, po kanë qenë Belind Kliçi, Igli Cara edhe Luciano Boç, sepse kanë qenë tre risi, kanë qenë tre sfidant edhe kanë mbajtur një peshë shumë të madhe në gjithë fushatë, nuk është se ka diçka të re nga aktorët kryesor, po themi politik. Ju keni folur gjatë ditëve të fundit, e përmenda edhe në hyrje në editorial për fitore të opozitës dhe fitore në bashkitë mëdha. Unë e di që në përgjithësi politikanëve nuk u pëlqejnë të flitet për sondazhet. Ju keni pak më shumë drejtë se të tjerët, fakti se i keni sfiduar gjithmonë këto sondazhe, ju kanë nxjerrë gjithmonë shumë më ulët dhe ju flasim kohën kur ishte LSI-ja dhe në situata të caktuara të saj dhe ju keni dalë gjithmonë mbi sondazhet. Por gjithsesi zoti Meta, sondazhet në përgjithësi të gjitha televizioneve flasin për një rezultat të opozitës cili nuk mjafton për fitore, në kohë që flisin për fitore totale. Ka një varësi shumë madhe të televizioneve nga qeveria, sepse ne dimë që një televizion që ishte beketi u mbyll politikisht dhe tani Shqipëria do paguajë një gjob për arsye të tekave të Ramës edhe të zotit Velia. Po kështu e dim që u shëm një rezort atje në Golem në sytë të gjithëve, edhe pra të kam frikë se do paguajmë. E dim edhe historinë e Ora Newsit, pra televizionet janë presione të forta për të paraqitur sondazhet të cilat. Ju nuk i besoni fare sondazhet? Jo, jeni bindur totalisht që unë jam tërkohë në atë sondazhin në Real, përmes takimeve të drejtë për drejta me qytetarët, jo të improvizuara, spontane, dhe shoh një frym shumë të fort për ndryshim, pozitivitet, natyrisht që ka i presion të madh nga ana e qeverisë, me gjitha format e saj intimiduese, i dim të platformat jo aktivisti, jo presion që bëhet ndaj administratës,
Kështu me radhë, por jam i sigurt që fryma e ndryshimit do të triumfoj edhe do të ketë ndryshim tepër të fort në 14 maj mas 3 ditësh. Në fakt, ndryshimi do të jetë sigurisht i madh pasi krahasuar me zgjedhjet e fundit lokale që nuk ishin zgjedhje lokale dhe ju e dini shumë mirë. Me farsë. Patjetër, po nuk po e hyjmë asaj sepse ishte farsë me dy pale, a ju e dini shumë mirë. Ishte me dy pale farsë. Tani se si ishte ajo të gjithë iku, pra mbaroi. Ideja është të jetë diçka, patjetër do të jetë diçka tjetër pasi opozita është shumë aktive. Do të jetë krejt tjetër, sepse aty s'kishte as gar, as po tani është patjetër ju thoni din fakt keni më njëherë drejt të thonë që do rikthehet pluralizmi politik në vend sepse padyshim do ketë do ketë një llogaridhënia transparencë do ketë një përfaqësim një përfaqësim tjetër të gjithë sido që dalë rezultati gjithsesi përfaqësimi do jetë pluralist dhe le të themi nuk do të ketë më një themi një pushtet pa duar dhe pa kontroll si ai 2019-s por ndonjëherë unë shikoj zoti Meta që ju kritikoni nisu nga pozita tuaja, sjellje qeverisë, patronazhistët, aktivistët etj etj. Kanë kritikuar edhe nga raportet ndërkombëtare përveç. Patjetër, patjetër. Ndërkohë shikojmë që të njëjta taktika aplikohen edhe nga kandidatët e opozitës. Pra, dje jemi bombarduar nga mesazhe që presupozohet vinë nga Belin Kılıçi pasi ja shuh vinë celular. Sot të disa kandidatëve të tjerë. Po, kam mesazhe, po i lexoj mesazhin që më erdhi nga një në telefonin e mi. Si je i mërzitur të ka ardhur në majtëhundë se ke në dorë ndryshimin për veten, familjen, qytetin. Të dielën voto Belin Kılıçi numër 5. Pra ideja është si ju e dini shumë mirë që kjo është një database që e kanë dhe e përdorin gjithë. Por nga ana tjetër dalësh të sulmosh, nisun nga pozita logjike qeverinë, kur thua patronazhistët, kontrolli i dënave personale, përdorimi i tyre për qëllime politike dhe nga ana tjetër ti përdorësh temi të njëjtën taktik, mua nuk besoj që nduk te temi i ofron që nuk e ofron një alternativë qytetarëve, kjo është ideja. Shiko, alternativën ai e ka ofruar përmes programeve të tij dhe nuk mendoj që nëse ka ardhur mesazhi i tillë kjo e zgjidh të problemin. Jo, dakor, dhe unë nuk shoh në shqetësim te kjo. Unë shoh më tepër tek ideja që e kritikon kundërshtarin për një sjellje, nisur nga pozita e caktuara, nga pozita e underdog, pra e personit që vjen dhe sfidon pushtetin, dhe nga ana tjetër përdor një taktikë. Falë, të lutem, para nuk është e njëjta taktikë. Është tjetër të përdorësh të dhënat e aktit. Dashamir Shehi sot ka bërë një të gjë. Falë, të dhënat e shtetit të ti përdorësh për të bërë presion për t'ia dhënë partisë dhe për t'u ngarku njerëzve që të shikojnë se çfarë halli ka Sokolballa, që ka shpinë me leje apo ka pa leje, kjo është tjetër. Të dërgosh i mesazh që ju lutem votoni për mua, pa ku diu, nuk e di se nuk marr përgjigje, nuk e kam se kam parë. Jo, mesazhi është i sjellshëm, po le të themi nga pipamja e po nuk është një gjë, nuk është një gjë. Edhe komisioneri për drejtat personale ka reaguar sot, dhe i ka kërkuar gjitha partive mos ta bëjnë këtë gjë. Ju jeni dakord me këtë reagim të komisionerit dhënave personale? Zoti tani sa po njoha sepse kam qenë ndërkohë nëpër takime dhe nuk më duket që ky është problemi i kësaj fushate. Jo, problemi është tek alternativa, pra ideja është ti kur problemi është që mbas 14 maj duhet të ketë diçka tjetër. Problemi është që ju duhet të kishit bërë një debat midis Belin Kılıçit dhe kandidatit Edi Ramës, midis Iglit Sarës dhe kandidatës Edi Ramës. Më fal, jo, po këtë ka prishur Edi Rama. Transparencën. Jam prishur nga gjitha pa. Jo nga LSI-ja, po nga Partia e Lirisë, sepse ju keni qenë pozita të tjera, ju keni qenë të hapur me gjitha palët për të bërë dialog dhe debat. Ndërkohë, këto prishin edhe debatet, me thënë vërtetën, jemi dhe ne bashkëfajtor patjetër. Mimi, jeni ju, po është presioni i tyre dhe është presioni i tyre të mëdhenj. Përpjekja e tyre jo, e Edi Ramës për të përjashtuar qytetarët nga e drejta e tyre të shohin dallimet midis kandidatëve përballë njëri tjetrit.